Përfaqësimi i Shqipërisë në Eurosong ka qenë në fokus të emisionit Tonight Star Plus. Në drejtimin e gazetarit Mirsad Sylja, në studio, kanë qenë të ftuar specialistët e muzikës, Zef Çoba dhe Gjon Shllaku. Gjatë këtij emisioni, është diskutuar në lidhje me ecurinë e Shqipërisë në Eurosong, që nga pjesëmarrja e parë, por mbi të gjitha, diskutimi është ndalur tek gara e Elhajda Danit. Artisti për shpall atë çka ka në gjegje të artistike përdor një instrument. Dhe sa mai formum që tjetë, ashtë ma mirë dhe din me gjithë gjuhën e transmitimit të përjetimit e ti, të brëndisë e ti artistike në primit instrumentit që e përdor. Pra, tek artisti nuk mjafton vetëm vokali, flasë për kantarin ose për instrumentistin, por është formimi. Dhe formimi artistik është një çështje kryesore që shpesh herë neglizhohet, sidomos tek kantar, sepse natyra i ka dhënë një dhunti që të gjithë vesna e ka dhënë. Dhe me qenë sa i ka një dhunti i, vokalin lindur, thot, me mjafton. Ashtë kajtë gabi. Në performansën e kësaj nata, ajo tjetë në nivelin e përgjithshëm të performansëve të saj për para spektatorve. Spektatori këtë herë është ma absoluti, ma i mali, ma i jashtëzakonshme, do të thoshe. Sepse është gati të thush gjithë bota që është në Eurovision. Ato kanë ndjekur live edhe performancën e këngëtarës shkodrane. Edhe atmosfera, them që ishte mjaft e dilema kjo, do të thonë bame ka su atë që gjithmonë pritet, sa e që është në studio, është kuptohet është e koleduar me ritokume, e prekun, e rregulluar me tana ndërhyrje të truket që mund të jenë të mundshme në studio. E çka është drejt për drejt, sigurisht është pak më delikate. Ashtë ishte e mushur me shumë emocion. Pikërisht e kjo edhe unë që nuk marrë shumë vesh nga muzika, disi e vura pak sarejët, ishte atë një shmërim totale. Shikoni, ashtë përgjithsi e jashtë zakonshme, jo për këtë skenë, po për skenat e tjera, kanktari, artisti që del, këtu duhet ja besojmë kanktarve, edhe artisave që dalin, mjafton them shpesh, të vem kamen skenë, të ashojnë se sa humbet, sa e fështirasht. Tonight në Star Plus vjen në çdo puntat me diçka ndryshe, me një vizion të qartë për të qenë pjesë e zhvillimeve kryesore, jo vetëm të politikës, por të ngjarjeve të mëdha që prekin Shkodrën.